Qushu ktheva këta ladika habitën, priami po rritet legesie vazhdon traditën, boy! Po lyp shprënsim, një hinë prën tem ki bo gabim. Njëherë t'vjen vendimi preliminar, mandejt vjen vendimi përfundimtar. S'ki bo kërkes për shprënsim, e merve shku qpollet ky ak gjukim. Menime pretendente, unë jëm gjykot kompetente. Lyp një faljem një urgente, shumë elemente këto fragmente. Letë dhe jem mirë paragrafin, mandejtin kë e kom lafin. Procedurën unë e nisi se e korruptoj stafin. Si dini senet, letë gjëm s'jom si komentar. Ta që nëj drejten me konvent par. Ylle dhe drit vjen me freestyle. Uli mani, proces verbal. Ky ligje garanton drejten nëse cilit person. Deshton nëse pretendon, sfiton nëse nuk aplikon. Se ky informacion lëndon nëse nuk kupton. Se nën kupton që endalon që ato që ti e don. Problemin e afron nëse diçka pretendon. Ta menojnë që jon dope, dope, dope. Po se din që jon grope, grope, grope. Ju thiri joke, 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 joke. Jeni stok, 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 stok. U bo terë, po veton. Jëm këthy me marë kupën si kampion. Menageri ytë më thirë në telefon. Maj forësët e tanë talenti lindu në dyti nona se bën. Për pullen shumë vigilent, fakultet të referent. I licin shumë si kompetent, fake agent. Pretendent, assistent, instrument, lehin qend. Më ledhe kitë bashka s'pjuni si une nuk omajnë trend. A jëm thirë mu, ylli, ylli, ylli. Se cilë e sënë, unë mirja sili, sili. Ku shëngut sa to, unë e kili, kili. Por e të njep, mili, mili, mili. Progres, jo regres, mu ka buves, kërko sve vest. Dela nuk qes, vi shumë fest, të izd vest. Unë jëm të dhe mes dhe best. Filma ma shumë që ndoku fest. Shumë më test, gjushtin test, we the best. Bini down, që po vi shumë fest, yeah. Ta menojnë që jon dope, dope, dope. Po se din që jon grope, grope, grope. Ju thiri joke, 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 joke. Jeni stok, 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 stok.